place of in their ruler. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kafar min hadith. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. طب محمد صلى الله عليه وسلم نتحدث شمبلي بسم تاربة نليلية مسيرة në dashurin me syre, në ndihmesën e njëri tjetrit, është si shembulli i një trupi të vetëm. Që nëse një gjymtyr e këtij trupi lëndohet, i tërë trupi vuan nga pagjumësia dhe nga efet. Po, vlezër të nderuar, kështu thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nuk mendoj se sot do të flas apo do të shfaq diçka më të qartë se ajo të cilën të gjithë ne e kemi parë në këto ditë, por edhe më parë në ato muaj dhe në ato vite. Nuk mendoj se fjala ime është më e madhe se fjala e një nëne prej nënave të Palestinës, e cila ka humbur familjen e saj, ka humbur djemtë e saj, ka humbur bashkëshortin e saj, ka humbur vëllezrit e saj, babain e saj, dhe nuk di se ka t'ia mbaj, nuk di asë se çfarë të thot, vëllezër dhe motra. Me të vërtet, situata është tepër e vështirë, çështja është tepër e rëndë, është më e madhe se çdo fjalë, por besimtari në situata të tilla nuk thot vetëm se inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa Allahu t'jemi dhe të kaji do të kthehemi, hasbun Allahu wa ni'mal wakil, na mjafton Allahu, sa ndihmues i mirë është ai. Vlezër dhe motra, transmetohet prej Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, se i dërgumi Zotit sallallahu alaihi wasallam ka thënë, një herë një milingon e pickon një pejgamber prej pejgamberve të Allahut lartësuar, ndërkohë që ky pejgamber, siç transmetohet, ishte i ulur, i shtrirë pra tek një pemë dhe i prish shqetësim kjo moshkonjë, kjo milingon, shohet dhe si dënim e prish folen dhe e djek folen e milingonave. Allahu i lartësuar i shpalli këtij pejgamberi që për shkak se të bickoj një milingon, shkatrove një ymet të i cili madhron Allahun. Ndërsa në një transmitim tjetër, për shkak të një milingone, a nuk mjaftove vetëm me një milingon? Pra, njëra të prava, nuk mjaftove vetëm me një. Islami ka ardhë si mëshirë për botën. Islami ka ardhë si mëshirë për njerëzit. Islami ka ardhë si mëshirë për gjindët. Islami ka ardhë si mëshirë për çdo gjallës. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që thotë Zoti i gjithësisë në Kur'an, wa ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin, ty o pejgamber, o Muhammed, të kemi dërguar mëshirë për botët. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, edhe në situatë lufte, edhe kur dërgonte komandantët e luftës, i porosiste ata dhe u thoshte, wala taqtulu walida, dhe mos prisni fëmijë, ndërsa në hadith tjetër i thoshte wala taqtulu dhe mos prisni të moshuarit, të thyer në mosh, mos prisni fëmijë, mos prisni gra, po ashtu i porosiste u thoshte mos i prisni burgjërit, të cilët janë në manastire. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kur u fut në Mekë si lirues, pa luftë fut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ndërkohë që ata Mekasit i lojtarët i kishin bërë më të zezat Muhammedit alaihi salam, i kishin vrarë të afërm, shok, besimtar, pra të shumtë, por Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kur hyri, vjen Ebu Bekri, ndërkohë që për krahu bëmbante Ebu Kuhafen, babai në ti, cili ishte i moshuar. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i thot, a nuk mundet të lesh në shtëpi dhe unë të shkoja tek ai? Ebu Kuhafja nuk kishte pranuar akoma islamin, por Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ndjente dhe mshuri se ai ishte njëri.
Më pas Omeri Zoti shofi kënaqur prej tij, kur futet në Kuds si shlirues, e ftojnë të krishterët që falej në kishën e tyre, por Omeri nuk pranon, sepse kishte frikë se besimtarët muslimanët pas tij do ta kthenin ato, do t'ua merrnin atë kishë, do ta prishnin dhe do ta bënin xhami. Kjo ishte pra mëshira e muslimanëve. Kjo ishte mëshira e cila buron nga shpallja finore. Kjo është mëshira e cila buron nga Kurani dhe nga tradita e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kur mongolët në vitin 1328 pushtuan Sirin dhe një sër vendesh islame, marrin peng disa musliman hebrej dhe të krishter. Ibn Tejmi a Zoti e mëshiroft shkon dhe i kërkon Katlotha, ishte komandanti i mongolve, i kërkon që t'i liroj të gjithë robrit. A i tha, meri muslimanët, për tirë sa ka arti i djetari ma, meri muslimanët, por Ibn Tejmi a tha jo, dua të vinë bashkë në muslimanët hebrej dhe të krishterët. Kjo ishte mëshira e muslimanëve edhe për të tjerët. Kjo ishte mëshira njerëzore që e mësojmë në Kur'an dhe në traditën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Të gjithë në këtë ditë flasim dhe flitet për Palestinën. Çdo njëri këtë ditë ka parë dhe dëgjon dhe lutet për Palestinën. Prandaj unë do ta përsëris edhe një herë hadithin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Shembulli i besimtarve në ruajtjen e lidhjeve mes tyre, në mëshirën mes njëri tjetrit, në ndihmesën mes njëri tjetrit, është si shembulli një trupi të vetëm. Nëse një gjymtyrë sëmuret, i tërë trupi vuan nga paqumësia dhe nga ethet, vlezër dhe motra. Çdo njëri prej nesh preket nga ajo situatë që shikojmë. Por tradita e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mësimet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam na mësojnë që ne në situata të tilla, në situata kaq të vështira, ti lutemi Allahut të lartësuar, sepse portat e qiellit janë të hapura. Zoti i gjithësisë është ai që i përgjigjet lutjeve, dhe arma më e fortë e besimtarit është duaja tek Allahu i lartësuar. Kthehemi përsëri tek historia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Një herë i vjen Muhamedit alaihi salatu wassalam një lajm tepër i rëndë, saqë sahabët, shokët e Muhamedit alaihi salam, thonë nuk e kemi parë Muhamedin alaihi salam në një situatë më të vështirë se sa ajo. I vjen lajmi se 70 prej lexuesve të Kur'anit, shokët e Muhamedit alaihi salam, i kishin prerë disa fise arabësh në besë dhe i kishin vrarë të tërë. Muhammedin a.s. thonë shokët e ti, nuk e kemi parë në situatë më të vështirë. I rrotën lotë dhe u ngritë Muhammedi sallallahu a.s. është falë dhe është lutë kundër atyre fiseve një muaj të tërë. Vlezër të ndëruar, nëse ne duhet të ndjekim hapat e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, kur i dëgjojmë lajmet të tilla, si është gjendja jonë, çfarë ne përmirësojmë tek vetja jonë, çfarë punësh të mira ne bëjmë, dhe që të afrohemi tek Allahu i lartësuar, sepse çfarë thotë Zoti i gjithësisë në Kur'an? Enne yujibu al-muttarra idha da'ah wa yakshifu as-su'. A ka më mirë se sa ai i cili i përgjigjet atij nevojtarit të këputur kur ai i lutet atij? Vëllezër të nderuar, hadithin që përmendëm më lart është peshore për çdo njërin prej nesh. Se si ne reagojmë në situata të tilla, se si ne i përkushtohemi Allahut të lartësuar me lutje, duhet të shfrytëzojmë momentet kur përgjigjet lutja, sidomos ditën e xumat, dita e sotme pra, nga ikindia deri në akşam. Është kohë ku Allah pra shpresohet që Allahu i lartësuar nuk i refuzon lutjet e robërve të tij. Po ashtu a ke bë vendos program çdo natë të çohesh dhe të lutesh për vëllezërit tonë, për motrat tona, për ato fëmijë, ato gra, ata të moshuar, të lutesh për ta që Zoti i gjithësisë t'i ndihmoj, Zoti i gjithësisë t'i shpëtoj. Ka njerëz që ndoshta
ndjen një sliflodhje nga lutja, por kur pa interruar. Sepse Allahu I lartësuar thot në Kur'an, "Ud'uni astajib lakum." Lutmuni mua të përgjigjem ju. Shembujt në historitë e profetëve janë të shumta. Kur Allahu I lartësuar e lajmëroi Nuhun alayhi salam, I cili kishte thirr popullin e tij 950 vite, dhe Zoti I gjithësisë I tregon se nuk ka për të besuar më njëri përveç atyre që kanë besuar. Atëherë Nuhu alayhi salam I tregut mahut Zot. Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Atëherë ju lut Zotit të tij duke thënë se un jam I mundur, prandaj më ndihmo. Fefetahna abwaba as-sama'i bima'in munhamir. Atëherë Allahu I lartësuar thot dhe ne I hapëm portat e qiellit me ujë të rrëmbyeshëm dhe shpërthyen toka me ujë. Dhe kjo e parafërcaktuar prej të madhit Zot. Po ashtu Nuhu alayhis salam u lut para kësaj dhe tha: Rabbi la tadhar 'ala al-kafirin min al-ardh layyara. O Zot, mos lër mbi sipërfaqen e tokës një fe mohues. Dhe Allahu I lartësuar ju përgjigj lutjes së tij. Shembull tjetër është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Në situata të shumta, kur një herë Mekasit nuk po I bindeshin më Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, nuk po reagonin dhe po silleshin keq me muslimanët, Muhamedi alaihi salam u lut për ta që të kishin 7 vite fatësirë si në kohën e Jusufit alaihi salam. Derisa vjen Abu Sufjani, I drejtohet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe I thot: Ti urdhëron që ti bindemi Zotit, urdhëron që të ruhen lidhjet farefisnore, a e din se populli jot po merr fund? Arriti gjendja e Mekas sa që po hanin lukura, copa pemësh dhe lukura të thata. Atëherë I tha Muhamedit alaihi salam që lutu pra për ta. Po ashtu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në luftën e Bedrit, armiqt ishin 1000 veta ndërsa muslimanët 319. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ju lut Allahun të lartësuar saqë përmendin sahabët I ra rroba e cila kishte mbi supe duke ngrit duar, duke u lut Zotit gjithësisë me përkushtim. Derisa vjen Abu Bekri dhe shtrëngon Muhamedin alaihi salam, I thotë që Allahu subhanahu wa taala ka për ta realizuar premtimin në luftën e Ahzabëve. Përsëri Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u lut kundër armiqve dhe Zoti I gjithësisë bëri që të dërgonte një erë e cila I bëri Ahzabët të largoheshin. Pra shembuj të shumë nga jeta Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, nga historitë e profetëve që duaja është një armë tepër e fortë. Prandaj besimtari duhet që të përkushtohet me lutjen e tij. Mos t'i harroj vëllezërit e motrat e tij. Mos t'i harroj ata fëmijë me lutjet e tij. Elusim Allahun e lartësuar që ti mëshiroj dhe ti ndihmoj. Walhamdulillahi rabbil alamin.